Mbrëm në kuadër të kampanjës zgjedhore kandidati lëvizjes Besa për komunën e Tetovës Bilal Kasami ka qëndruar në reqisë të madhe. Me këtë rast, para të pranishmëve, Kasami ka shpalosur platformën e ti për të udhëhequr me komunën e Tetovës dhe qëndrime të lëvizjes Besa lidhur me situatën aktuale politike në vend. Mbetet që deri ditën e diell, ne ta bëjmë maksimumin që mundet. E dini që oponentët tanë nga BD nuk kanë ofertë as për Tetovën dhe nuk kanë ofertë as për Tetovarët. E dini që edhe në raundin e parë, jo që bën ndonjë kampanjë të mirëfillt, e dini që në bazë të ofertave politike, më spaku që meritoi të shkojë në raundin e ditës të Utarifi. Po ne gjithë e dim se si shkoi këtu në reqisë të madhe. E dim se çfarë bëri ditën e diell, çfarë bën ditën e shtunë. I shfrytëzuan të gjithë mekanizmat që i kanë nga pushteti, që ndronë nga pushteti lokal. I shantazhuan njerëzit, i kërsnuan njerëzit, i blen njerëzit, e bën atë të cilin nuk guxojnë ta bëjnë. E bën atë të cilin duhet të turprohen ta bëjnë, por ata din ta bëjnë atë. Ne dim që të ofrojmë ofertë politike, ofertë për Tetovën, ofertë për një qytet të cilin duam të jetojmë me dinjitet. Dhe atë të cilin gjithashtu prap jemi krenar dhe ballhapur që e bëm më mirë se ata. Ne u bashkuam me shqiptarë. Ne nuk u bashkuam me LSD-man. Sot, kur jemi këtu në reqisë të madhe, ne flasim Shqip para shqiptarve. Ata kërkojnë përkrahjen ndihmën e Zoran Zaevit nga Strumica të vit t'i shpëtoj. Në vend që me dinjitet të dalin nga skena politike, se shqiptarët ju thanë mjaft ma. Shqiptarët ju thanë shkoni në shtëpi, ata na kërcnojnë, ata na shantazhojnë, ata shfrytëzojnë mekanizmat ju afron Zoran Zaevi. Gjithandaj ka shkojmë ne, vinë policë të angazhuar nga Oliver Spasovski, që të na kërcnoi, që të na frigoi, por ata nuk e dinë se shqiptarët kur thonë mjaft, edhe është mjaft. Paraprakisht, Kasami ka realizuar takim me simpatizantët edhe në reqisë të vogël.